Mendezin e pishtarit në farin simbolik të Sarandës ka startuar zyrtarisht çelja e sezonit turistik në qytetin bregdetar në skajin më ugor të vendit. Nën moton Saranda, shtëpia e pushimeve tuaja, ky qytet synon të jetë në epiqendër të pushuesve gjatë këtij viti. Ceremonia e festës së detit ka mbledhur në bulevardin kryesor qindra qytetar, madje deri nga Tirana. Ajo ka më shumë vlera artistike, argëtuese dhe kreative, që i duhen këtij komuniteti dhe një qyteti pritës të më shumë se gjysmë milion turistëve në vit. Megjithatë, pavarësisht deklaratave optimiste të kreut të bashkisë, tregtarët ambulant përgjatë bulevardit kryesor duken më skeptik. Kam 20 vjet gati këtu, po si vjet më duket shumë pak të lëvizja turistike. Dobët fare. Aktiviteti në Sarandë është shfrytëzuar edhe për promovimin e vlerave të parkut kombëtar të Butrintit.